se keni ardhur në këtë vlogmas numër 21. Jemi dita 21 dhe flamë sa përshëndetje. Po zhitejnëte dhe është ata 21, vlogmasi 21. Jam bërë gati si që gjeni unë kam drejtuar flokët. Kësa unë... Dhe po thonë që kemi drejtuar flokët se unë e kam ditën e fundit që shkojnë në shkollë edhe pse është nesër. Po nuk do ikim. Po, Altesa ka festën sot, sot e kam i vërte. Edhe, ja, kam vesh të kësho, edhe ka vesh do të gjërat. Po, Altesa është më shërë këtë shtëpis. Edhe, unë nuk e vesh akoma, kam të robat e cilat do atë të vesh. Po, nuk e vesh akoma, kështu që do të vishëm, do krev dhe pak dhe i fusë dhe një krej fisi për të flokve, si dritova me pjaste, edhe kështu, sot e më gritur më herët në mëngjes, më gritja Altesa për të drituar flokët. Edhe, edhe di se kishim se kishte ngatruar kjo. Kështu që tani unë do vazhdoj do vishëm. Se jam pa veshur. Flavia të gjumë, Flavia është ajo që unë gritë më me vënes edhe akuma të gjumë. Unë njerës ku mërë dhe Altesa më zëvi, po besë si kur s'po ndjeje. Edhe Altesa filloj me më të unër shumë edhe unë akuma po petë si kur s'po ndjeje. Dhe sa i thash pas taj që shkone, gujzhin se erda. Edhe kështu, e në të vëzëm të bëmë gati dhe shimi më vonë. Sa po kam baruar festa e Altesës së njërës edhe kam qënër dhe unë pak këtu. Kam dhe i të rrëth gjusëmore edhe si më baruva mësi më herët. Edhe të një do shkojmë dhe marim Flavien, e lam gjëra tu të makina. Edhe do shkojmë dhe marim Flavien. Altesa, si a ke kaluar? Shumë. Dhe njësë po kemi hyrë në makina njërës edhe do njësemi për shpi edhe ka vajtura sa ka vajtura tja në përvi ka vajtura 1:22 sepse pim edhe një kafe edhe të një për njësemi për shtëpi në dark o njërës e sua kam thën se duhet të më nësripin në dark do dalim atu të ksheshje besoj me tezen. Po kemi ardhur në shtëpi o njërës edhe Altesa ka fshirë ato që kisha mballë ato të kuqet. Edhe t'ju tregoj pak dhuratën që më bëri ajo goca te klasa. Më ka bërë një varse. Do me thëmë ka bërë këtë varse e cila ka këtë këtu. Do ishte më mje mos a kishe këtë në fakt. E t'kishe veçëm të syrë, nuk e di po do mund t'je heqë se nuk është në pëlqene shumë. Edhe kjo është varsja. Fokusohu kamera. Edhe kjo. Edhe kështu, do e provoj më vonë. Unë kam atë varse me e njëllë. Që mund të vendosë atë, nuk e di që të bëjmë. Hello, njerës, të një do bëjmë i gati, së është ora 5:05 pak minuta. Unë jam veshur. Edhe, alëfëso, edhe unë jam veshur, kam veshur këtë bluzën. Kam vendosur gjinse, që nuk e të rëgjë do të një, për pak. Të atë rëgjë pak, kam veshur këto gjinse. Kësa, ka vishu këtë bluzën edhe këto... Edhe, kam vendosur këto dy varset. Kam vendosur këtë varset që më duha e shoqa. Edhe këtë me angel. Kësa, ona, në kapin... Se këtë me angel kisha disa ditë që nuk e vendosja. Nuk e di po ma patet po e patet parë që nuk pa patet vëndëra më sot. Që nuk po e përdorja. Edhe që nuk e vendosa. Shkone pak se unë jam bërgati. Një shkëqyës me buskushin edhe kam një pak që pikë kaq. Edhe flokot ishe dri i krefa një shumë. Si të një, unë i drejtova në mëgjesë të njërës dhe nuk është se për i drejtojnë në ata një. Ja, ti ma i këshu, shumë njërë janë. Do shtu. Hajtë më. Ti vedhe me krempërit? Të një, do vendosë pak maskara njëherë. Por... Ose pa e vendos një herë. Se nuk kam vendosur maskara. Edhe do vendos pak lipstick, pak shkëllqyës edhe kaq. Se nuk është se do vendi një gjithë madhë shumë. Edhe sa do ja këllim shumë bukur. Shpesajmë të këllim bukur. Do vind edhe tezis që të tash me familjen e saj. Më kushën, po më dhe në më kushën, me Ajlushin. Dhe takojnë të shkojnë dhe Ajlushin. Edhe
të ne tani do vazhdojmë të bëjmë gati e do shemi më vonë. Dhe po bëjmë gati u njërës, po babi nuk ka ardhur ende dhe nuk e dim se qali pështiku do vendos, që do vendos. Nuk e dim. Unë zërë se u bëra gati njërës. Kam zi që. Edhe nuk ka vendosur shkullqës në faktikisht dhe të një. Por do vendos më vonë. E këtë edhe kam përdorur. Jo, e kam të gjithë qumë. E kam përdorur këtë lipstik nga farmasi. Që... Bërët pak të shofë. Êshtë zërnjëshë. Unë s'kam përdorur atë. Zërnjëshë është? O, Altisa, nuk lëse këto! Altisa njësë pëllës militar. Dhe më duke që është zërnjëshë, më nuk e davet të ma. Disë si këto lipstikët e farmasis janë super duper të një. Dhe jua ekstra sugjeroj. Edhe kjo, kjo serumi, serum fondatine, nga farmasi, është super duper edhe kjo e mirë. Kështu që jua sugjeroj. Unë nuk bërë pjesë dur, nuk e di. A, zero nishi. Ti të regoj pak të dhejnë, nuk e di. Nuk përqen. A, cao, bis, të në kërës. Kështu... Mi bërë gati u njërës dhe do dalim tani nga shtëpia. Hello u njërës. Kemi ardhur, kemi parkuar makinën. Edhe tani po shkojmë për tek qendra. Jemi tek sheshi njerëz. Edhe është super duper bukur. Ai lusi! Njës, kemi ngrën. Baba Gjysh, Baba Gjigi e thot Ajla njërë. Nuk thot Baba Gjysh, nuk thot Gjigi. Dhe tani, së po kemi ngrën së faqe. Dersa, e dhe të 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 të
për pak do ikim në shtëpi. Nuk e di sa ka vajtora. Por që është gjithë të fort. Edhe kom vërdif të një. Kemi ardhë në shtëpi o njës, edhe ka vajtur ora 8:30. Edhe tani shpejt e shpejt do më duhet, do më thonë e kam montuar gjithmonë e kësaj videos, kam një dy video të telefonit mamit, se kemi hipur tek ajo gjë që rrotulloshe që nuk e di si e ka imën, edhe është super duper adrenalin, mos keni frikë, në fillim unë po kisha pak shu si frikë, por që pastaj unë mësova. Edhe kështu Flavia u shtrej aty tani, po e sigurt që do rri me telefon se çdo sepse çdo natë të njëjtën gjë bën. Edhe ka ardhur edhe ky fundi i këtij vlogu sot. Jo, Flavia Nema. Nuk e di po ju pëlqen thaj, se u thashë edhe shpara, po duken shumë bazike, shumë nice me këto ngjyrat për festat, nuk po i bëj as edhe një gjë më shumë. Edhe kështu, si që tash ka ardhur edhe fundi i këtij vlogmasi, ky është vlogmasi më i gjatë deri tani. Kështu që kemi edhe një 4 ditë, po nuk besoj se do ketë më gjatë se ky vlogmasi, më gjatë se 10 minuta, 11 minuta, nuk e di se do dalë ky vlogmas. Por që duhet do ta shohim fund, por që duhet të mjafto. Do besoj se kash është në rregull. Okej, okay, ajse i bëjmë ne 6 minuta, nuk është video shumë e shkurtër. Por që duhet në kuptoni, nuk imi çfarë të bëjmë. Sepse nesë është ditë e parë të njerëz, edhe nesë nuk do shkojmë në shkollë, po do rrim bashkë në shtëpi. Normale do bashkë me juve, edhe kështu. Kështu që miropafshim, që jemi te vlogmasi nesër.